Të gjitha i ka vënë. I ka vënë në DNI, presidentin, kryeministrin, kryetarin e parlamentit, ambasadën amerikane, ambasadën e Kshillit të Evropës, Sorek, edhe ambasadën engleze. Dhe për keqardhje e them, po, pse ndodhë kjo? Pse ndodhë? Qëri është gabimin që kam bërë? Që erdha? Kse kam bërë një gabim të tjilë? Ile, këtu kanë pasë, si tha këta të dy, atje ishte vërtet, ishte stalë, ku është ishte. Edhe gara bëhesh me zojtë, se u jë prisha kjecin zojtëve, ta futesh një rahat, dhe unë ullë në piano. Kër i bia unë pianos, pushonin zojtë. Kër në baroja unë sërë një pianos, fillonin ata e ciceroni. Edhe u bëj një garë, shumë e vazhdushme, kush këndon më bukur. Disari, në momente që në klasin prokuroria nuk po merit në qështjen të uaj? Unë, ja kërkova kryetarit, shefit komisariat, ja kërkova këtë gjë që a i keni bërë një vedjen, se atë ndjekje e bën policia, se bën prokuroria, duhet ja qoj materialin, duhet ja qoj prokurorisë, ja qoj në policia. Të ja qoj dhe ta bëjnë, ata së di, nuk e di, së di qabë, unë mund të di shumë gjera, po s'kam të drejt i vërë në gjë. Të lutë më thuaj, sa ko ka kaluar nga moment që ti ke marrë kërcenimin dhe aje i pambrojtur? Një parë. Kërcenimin e parë, në 2018. Dërsa këtë, kjo është... Lëtë para një mujë. Ja ta kemi këtu, e kemi me datë. Me 16 e 11, sot sa është? Sot jemi 17, do me thënë, plot një vit. Plot një vit të su, një muaj. Kaqë. Ke një apel të lutën për organet kompetente? Ja, së bëjë apel e unë bëjë apel e shpirtërore, unë bëjë apel e artistike, unë bëjë apel e si këjë socmi që të mlidhemi të flasim për vlerat bashkësis. O për të tjera duhet të... Këtu ishte një pretendim i një zonje që pretendon të se i ka marrë ajo këtë ambient, një pjesë ambient, një 230 metra, edhe në të një të kohë që nuk figuron në asë një material. Në të një të kohë që drejtori përgjithëm i kësaj qëndër, thotë që nuk është bërë asë një, Perus Shabari nuk është bërë asë një gjyqë këtu. Ajo zonjë s'ka fituar asë një gjyqë. Në këto kushte nuk është vëndi që unë të bëj ato që digjojmë që edhe vetë unë i kritikoj. Shë në dakord shumë e ato. Kërcenim i fundit me jetë, më ndoni se është përshkak dëtyrës? Po këtu s'ka në një kërcenim për jetë. Po ka, po... Unë theshë e kalova me qëtësi, dhe me thënë, nuk ka frikë një njeri u nga gjarëpër, ka gjarëpër nga njeri u. Unë, aji njeri, që më dash ka të mire, le të vi hapur të më thotë. E kuran Halili më thotë hapur shpirtin e ti të pasë, nuk më thotë me kështu me dolapa, me hapë mbyllu. Por, ama një gjështë e vërtet, që pjesa më e rëndësishme është që të jemi, të duam të respektojmë vlerën e shoqërisë. Të duam të vlerësojmë atë angazhim të madhë, që ti se ke bërë, që ke të keqe që s'do të bëhet. Do që t'i japësh dhjetër kujtë, po s'ke të drejtë, se s'lejon ligjit.